Krijimi i tregut të përbashkët e të lirë pune mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut ishte një nga 5 marrëveshjet e firmosura në samitin e 3 të Ballkanit të Hapur, të mbajtur në Tiranë më 21 dhjetor. Përfaqësuesit e 3 vendeve shpjeguan se nisma do të mundësojë integrimin e të rinjve të Ballkanit në tregun e punës, duke eliminuar procedurat burokratike. Procedurat ligjore nuk janë problem, nuk kanë qenë dhe përpara një problem. Sigurisht janë një burokraci që zgjidhesh. Çështja ishte a është tërheqës vendi ynë dhe a ka mundësi dhe aftësi paguese për të marrë disa specialistë të mirë nga vendet e rajonit që mund të jetë Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Erald Pashaj, njohës i tregut të punës, vlerëson se iniciativa nuk do të sjellë efektet domethënëse, pasi të tre vendet nuk janë tërheqëse për punonjësit për shkak të pagave të ulta. Qenë se të tre vendet tona janë pak a shumë, Serbia është më e zhvilluar se sa Shqipëria, Maqedonia e Veriut, por nuk është një zhvillim i tillë i cili do të nxisi këtë migrim të njerëzve për shkak të punësimit, nuk besoj që do ketë ndonjë ndikim të madh. Ndoshta diçka në këtë punësimin sezonal mund të ketë një lloj lehtësie për disa zona të caktuara, qoftë në zonat të tyre ose zonat kufitare, qoftë në bregdetin tonë, por nuk besoj që do të jetë një faktor i ndikueshëm ky në punësim. Tregu rajonal i punës pritet të marrë formë prej janarit të vitit të ardhshëm dhe do të përfshijë një zinxhir institucionesh homologe të tre shteteve.